Armaldo Kllogjeri vazhdon turin e tij të koncerteve me pjesëmarrjen në për qytetet e Shqipërisë. I radhës ka qenë dhe ai i Lushnjës. Në një status të tij ai ka bërë tag Ronaldo Sharkën dhe Kiara Titon ku ndodhet në Lushnjë. Zjarr në Lushnjë dhe ju dua, ka thënë të tjerë në statusin e tij Maestro Armaldo Kllogjeri. Ronaldo Sharka nuk ka hezituar teksa e ka ripostuar statusin e Armandos duke bërë dhe i emoj zemre dhe duke falendruar për këtë veprim kaq të bukur të Armandos. Por me sa duket Kiara ka zgjedhur që të heshtë dhe të mos e ripostoj storyn e Armandos. Nuk di nëse ka një krisim mes tyre dhe marrëdhënies që ato kanë, apo thjesht Kiara nuk do që të bëj promovimin e Armandos në përtuar të ti në koncertet e Shqipërisë.